Këshilltarja e Partisë Demokratike Dega Korçë, Sorina Kolti, në një dalje për mediat, ka akuzuar bashkinë e Korçës se nuk ka patur vëmendjen e duhur për banorët e lagjes numër 5. Ajo është ndalur në punimet që po kryen në këtë lagje, të cilat sipas saj janë me cilësi të dobët, dhe se shumë rrugë të tjera mbeten pa u rehabilituar në këtë lagje. Është e vetmja lagje që nuk janë shtruar rrugët dhe nuk janë kryer kanalizimet. Vetëm para pak disa muajshve ka nisur shtrimi i disa rrugëve të kësaj lagjeje. Dhe siç e shihni dhe vetë, janë punime shumë të dobta me një cilësi që lë për të dëshiruar, pasi gropat janë hapur që pa mbaruar punimet. Përveç kësaj dhe kanalizimet nuk janë bërë në cilësinë e duhur, pasi vetë banorët e zonës ankohen për prishje të tubacioneve dhe për çarjen e tyreve. Ne si Parti Demokratike gjithmoni kemi bërë thirrje bashkisë Korçë për investime me cilësi të lartë dhe kemi qënë kundra investimeve për fasada dhe për lyerje të cila nuk i sjellin qytetarve mirë qënje, por kemi qënë gjithmonë për investime të cilat ja përmirësojnë jetën qytetarve që janë kanalizimet, pastrimi, gjelbërimi, i cili duhet jetë njësoj si në qëndër ashtu dhe në periferi të qytetit. Shqetësimi si pasaj për cilësinë e dobët të punimeve ka ardhur nga veç qytetarët, të cilët janë shprehur të pakënaqur me ndërhyrjet që po bëhen.